Sot ju kërkoj falje. Luiz na prezanton me personin që i mësoi muzikën. Luiz Ejlli është kthyer në videot e fëmijërisë dhe na prezantoi me një nga kujtimet e tij më të bukura. Në postim në Insta story e publikon foto me një murgesh në Shkodër, e cila me sa duket i ka dhënë mësimet e para në muzikë. Më mësoi që të këndoja dhe sot ju kërkoj falje për sherrat që bëra në atë kohë. Ka shkruar ai në vitin 1997. Dhe të tjera i ka ndarë dhe foton. Kryqëtari se fundi është angazhuar me çojimin e filmit në kuadrat e dashurisë, për të cilën nuk kemi ende një datë publikimi. Megjithatë, Luizi nuk uron të ndaj shpesh me ndjekësit e tij pjesë nga përpaskena me aktorën Gixhari, të cilët thuhet se janë personazhet e kryesorë të këtij filmi.